i shfrytëzoj për ilaçet e mia, për ilaçet e po ashtu edhe të prindit, të mamit, sepse edhe ajo është pa qef. Por jam shumë falenderuese gjithë atyre që i besojnë punës time dhe që ma mundësojnë që unë t'i blej ilaçet e mia. Me rruaza kristali ngjyra ngjyra. Rruaza ngjyra ngjyra e cila, më fal, të cilat tregojnë një histori për mua. Secila rruazë që vendoset tregon një histori për mua. Ndoshta forcën time. Rruaza e zezë kishte simbolizu depresionin që kam kalu. Rruaza e bardhë kishte simbolizu falenderimin ndaj Zotit që nuk e ndali asnjëherë. Ngjyra e pembe ndoshta vullnetin për jetë që kam. Dhe kështu me radhë. Kururat e përdorin nuset. Është veshët me 2000 lek, edhe këto me fustana zakonisht. Kapsja e memes është për fëmijë të vegjël, pra prej moshës ndoshta një muajshe deri në 6, kjo është kjo këtë do ta kisha propozu tek njerëzit sepse është e gumës e gjitha. Kemi dhe këto romat, kjo është me dhonat e bebës, kurse kjo këtu është për ahengje të ndryshme, pra mundesh të rregullosh këto rama. Por këto munden me i gjetë tek, këtë ramin këtë munden me gjetë te Baby Unique Designs AB, kurse atë ramin andej mund me gjetë tek Unique Designs AB. Kam Facebook dhe Instagram, pra siç e ceka munden me më gjetë në Instagram dhe Facebook me emrat e faqeve që janë Unique Designs AB dhe Baby Unique Designs AB.